Ai televizioni që thua ti është në prokurori për pastrim parash. Është në prokurori me një denoncim të bërë nga organet shtetërore. Lëre, lëre. Tashti, meqë edhe një herë, edhe një herë, më lër të mbaroj. Po ç'është kjo? Është e pabesueshme. Më lër më të mbaroj se janë dhe të tjerët, sepse Ta përsëris edhe një herë se e keni shumë pak. Po. Ju keni deklaruar më herët bukë për ata që nuk paguajnë energjinë elektrike, bukë për ata që abuzojnë me hapësirat publike, pra ndërtojnë pa leje në hapësirat publike dhe bukë për ata që parkojnë dysh. Janë ndryshimet e fundit në fakt që janë përgatitur nga ana e qeverisë. Pyetja ime është pse në rastin e Belinda Ballukut i thatë jo bukut dhe u kujtuat për standarde që referon Bashkimi Evropian pikërisht për këtë praktikë burg, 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 dhe pse mbahet ky standard i dyfisht. Personat me imunitet ruhen nga burgu dhe qytetarët shkojnë në burg për vepra të tilla. Qartë. Tani, nëse ju do më gjeni mua një herë, se kjo është se jetojmë në një kohë kur gënjeshtra duke u përsëritur shpesh bëhet e vërtetë dhe e vërteta nuk ka më asnjë rëndësi. Unë nuk kam thënë kurrë burg për ata që nuk paguajnë dritat. Kurrë. Dhe askush kurrë në historinë e këtij vendi nuk ka shkuar në burg se s'ka paguar dritat. Unë kam thënë burg për ata që i vjedhin dritat, janë dy gjëra të ndryshme. Për ata që nuk paguajnë dritat, kam thënë që dritat duhet të priten, siç priten në çdo vend të botës. Dhe kjo ka ndodhur. Po pse më ndërhyn tani? Po ja pra kjo nuk shkon tani. Po mirë pra në rregull. Kjo tani këtu edhe një herë. Tani këtu po mirë në rregull. Tani këtu tani fillon mitingu edhe unë besoj që kur jemi në kushtet që mitingu zhvillohet rregullisht këtu poshtë, mund të shkosh atje poshtë t'i bësh to. Këtu nuk është për të bërë miting. Këtu është pyetja dhe përgjigja. Këtu nuk është debati. Po mirë, dakord. Gjëja që ti po më kërkon, si gjithmonë, është që unë t'jap përgjigjen që do ti. Unë do jap përgjigjen që dua unë dhe ashtu sikundër unë me shumë qetësi pres që të mbaroj pyetja jote si zakonisht e gjatë dhe me komentet përkatëse, kërkoj fjalën e lirë që ta çoj deri në fund, nëse Qimi mua ma jep lejen. Nëse Qimi mua nuk ma jep lejen që të çoj fjalën që atëherë unë jam shumë i keq. Tjetër, nuk bëj asnjë sulm personal. Po pse emri është sulm personal? Emri nuk është jo Qimi, Qimi është tjetër. Tani, do më lësh të flas deri në fund? Ore, më lë të flas deri në fund, çfarë? Unë do merrem me gjithçka që mua më vjen të merrem, sepse unë jam po aq i lirë sa që je ti dhe sa që jeni të gjithë ju që të thoni gjën që doni. Edhe një herë tjetër, unë dua fjalën këtu. Edhe një herë tjetër, unë dua fjalën dhe të jesh e sigurt që në fund do kuptosh që ja fut kot. Më lër ta mbaroj. Pastaj janë njerëzit që e gjykojnë dhe jeni të gjithë këtu dhe gjykoheni. Çfarë do me thënë kjo? Si mund t'i kërkohet dikujt të përjaj përgjigjen që do ti? Unë do jap përgjigjen që di unë. Dhe po të them, në Shqipëri nuk ka hyrë kurrë në burg një person pse nuk i ka paguar dritat, nuk ekziston. Sepse në burg nuk shkon për diçka që nuk shkruhet në kodin penal. Nuk ka kodi penal i Republikës së Shqipërisë normë ku të thuhet mospagesa e dritave të çon në burg. Nuk ekziston. Nuk ka ndodhur. Kanë hyrë në burg persona që kanë vjedhur drita. Një gjë është të mbyllësh, të marrësh drita dhe mos paguash, një gjë tjetër është që dritat t'i lidhësh me shtyllën në rrugë apo që të trukosh sahatin e dritave që të tregojë një tjetër shifër, apo apo apo. Kështu që mos insisto në gabim, sepse je gabim. Është një gënjeshtër e përsëritur në pafundësi për propagandë dhe është kthyer në një të vërtetë. Ndërkohë që e vërteta është kjo, nuk ka hyrë askush në burg në Shqipëri për mospagesë. Mospagesat kanë çuar në prerjen e dritave, që nuk priteshin kurrë më parë se këta janë tanët, ata janë tanët, mbaj ata atje. Po jo burg. E para. E dyta, ndërtimi pa leje është në kodin penal i sanksionuar dhe është një vepër penale e cila ndëshkohet sipas shkallëve, por edhe me heqjen e lirisë. Patjetër. Është vepër që është flagrancë, është fizikisht e kapshme, e prekshme, e dukshme, nuk është diçka që e thotë një televizor apo një televizor tjetër dhe mund të jetë, mund mos jetë, nuk është diçka që e thonë ata që rrinë nëpër tribuna apo ata që hidhen përpjetë nëpër tenxhere. Dhe mund të jetë, mund mos jetë. Është diçka që është e faktueshme. Hapësira e zënë. Kështu që mos bashkojmë gjëra që nuk kanë asnjë lidhje me njëra tjetrën. Më lë të mbaroj, nuk kam mbaruar. Nuk kam mbaruar. Edhe një herë tjetër, nuk kam mbaruar, zonjë, nuk kam mbaruar, më lër të mbaroj. Është shumë skandaloze kjo që më bën përsëri. Thash se ishe mësuar, thash se ishe mësuar dhe prandaj të respektova, ta dhash pyetjen, ta dhash dhe radhën e para. Po nuk paske mësuar asgjë, më vjen shumë keq, po më lër të mbaroj. Më lër më të mbaroj, më ç'është kjo? Duro të mbaroj unë. Ça do me thënë kjo ndërpret gjithkohës? Ça do me thënë? Kush je ti që ndërpret gjithkohës? Më lër të mbaroj më. Nuk e hartu as për miting, as për debat. Dhe prandaj përmenda atë që përmenda. Se kjo është një edukatë skandaloze e mënyrës së komunikimit kur tjetrit i bën pyetje, ti e përgjigje. Ta mbaroj unë. Tani, natyrisht që kështu vjen jeta kur nuk ka drejtësi dhe nuk ka prokurori. Ai televizioni që thua ti është në prokurori për pastrim parash. Është në prokurori me një denoncim të bërë nga organet shtetërore. Lëre, lëre. Tashti me që edhe një herë. Edhe një herë. Më lër të mbaroj. Po ç'është kjo? Është e pabesueshme. Më lër më të mbaroj se janë dhe po janë dhe të tjerët sepse ju të tjerët që rini kështu, jeni dakord që ta lëm me kaq konferencën apo doni të bëni pyetje dhe ju? Se ju jeni shumë interesant dhe ju të tjerët. Se nuk unë nuk po jam këtu për të luftuar për veten time, se unë mund ta bëj dhe pa gazetar fare komunikimin dhe mund t'i shpjegoj gjërat. Po kjo sjellje është pikërisht ajo që pengon njerëzit të marrin vesh të vërtetën. Është pikërisht ajo që dhunon njerëzit në emër të tyre me gënjeshtra. Është pikërisht ajo që nuk i lejon njerëzit që të peshojnë të dyja palët. Fole zonjë, po, mbylle të flas unë. Jo ta mbyll unë 20 herë që të flasësh ti. Unë do të bëj me pyetjen tënde, unë do të... Shiko, shiko, shiko. Juve abuzoni me njerëzit, juve abuzoni me ata që merrin nëpër gojë në mënyrën më të ulët. Në emër të lirisë, juve abuzoni me faktet në mënyrën më të shëmtuar, ju jepni njerëzve çdo ditë gënjeshtra. Dhe e bëni këtë në emër të lirisë dhe askush nuk ju thotë plaç. Unë po të them edhe një herë, më lër të mbaroj fjalën. Marrja peng e një bisede me dhunë mund ta bësh. Unë nuk kam se ça bëj tjetër. Nuk kam se ça bëj tjetër. Mund ta bësh. Po kjo është dhunë. Më lër të mbaroj fjalën. Do ti përgjigjen që do ti, nuk ta jap dot unë, se unë nuk punoj për Qimin. Dhe kjo është e sigurt. Dhe meqë më përmende, meqë më përmende televizion, më përmende ti televizionin, nuk ta përmenda unë. Televizioni, po, televizioni, një sekondë, një sekondë, një sekondë. Është një sekondë, edhe një herë tjetër. Një sekondë dhe një herë tjetër. Unë do përdor çdo gjë që unë më vjen të përdor. Juve jeni në të... Po çfarë është ky muhabet? Televizioni është në prokurori prej disa vitesh për pastrim parash. Është i... Një sekondë. Unë po komunikoj me njerëzit, moj zonjë. Unë po komunikoj me njerëzit. Sepse unë mund të përgjigjem si të dua. Nuk ma ndalon dot këtë, se s'ma ka ndaluar që kur kam qenë i vogël. Nuk ma ndalon dot ti këtë. Unë do përgjigjem si të dua. Dhe dua që ta dinë të gjithë këtë fakt. Televizioni që ti e sjell këtu si argument, ti e solle, nuk e solla unë. Është një subjekt i denoncuar për pastrim parash prej vitesh dhe i denoncuar nga autoritetet shtetërore në prokurorinë e Tiranës. Me fakte, me prova, me të gjitha. Dhe natyrisht që parat në atë televizion pastrohen për të bërë eksaktësisht këtë që bëhet çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë, që përmbyten njerëzit me gënjeshtra dhe me pisllëk. Tani, patjetër, këtë e vendos prokuroria. Këtë miting që po bën, më vjen shumë keq, po bën gabim shumë të madh.